qenve ndacakën nga komunat e tjera do ndalohet hyrja në kryeqytet. Atyre të Prishtinës do të vendoset nga një çip që vërteton se i përkasin këtij qyteti. Të tjerët do të bohen ose do të rgohen në mbajtje. Të nismë, komuna e Prishtinës e ka marrë për të larguar qenët që vijnë nga qytetet e tjera me qëllim që të zvoglohet numri i qenëve pa pronar. Qenëve ne gjithashtu do të vendosim çipa në mënyrë që ata të jenë të identifikueshëm, pra të identifikohen si pronësi e komunës së Prishtinës dhe të kemi mundësi që të kontrollojmë të kësaj qasje. Gecaj thotë se që kjo nisim të ketë efekt, do duaj të kishte bashkëpunim edhe me komunat tjera. Çështja e qenëve dhe thak mund të zgjidhet vetëm nëse ka një koordinim të mirë në mes të nivelit qendror dhe komunave, pra që të gjitha komunat bashkërisht me nivelin qendror të çosin këtë problem. Por ideja për vendosjen e çipave të qenë ishte Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinarisë, vetëse jo për ata ndacak, por për qenë me pronar. Ne kemi për qëllim që të gjithë pronarët e kafshëve të mbajnë përgjegjës për kafshët që ata i mbajnë, sepse kjo njëkohësisht është konsideruar edhe si burimi kryesor i kafshëve ndacake. Do thotë pronarët që në një moment heqin duan nga kafshat tyra, po bëjnë shumim dhe klyshët nuk i mbajnë, këta duhet mbajnë përgjegjës për kafshët e tyre, sepse po janë burim pastaj i kafshëve ndacake. Për ata që mbajnë qenë, por nuk i regjistrojnë, do ketë edhe dënime. E për masën dëshkuese, do vendoset pasi të konsultohen një sër organesh kompetente.